Në fakt, moti është duke u përmirësuar gradualisht, krahasuar me ditën e djeshme dhe gjatë mbrëmjes, ku kemi patur një sasi të konsiderueshme shiu, shoqëruar edhe me erë të fortë. Aktualisht, vranësirat dhe shirat janë zhvendosur drejt zonave lindore, dhe parashikohet që deri në orët e mbrëmjes një gjithë territori të jetë kryesisht me motë kthjellës dhe largim të shirave nga gjithë territori shqiptar. Ndërsa dita e mërkurë vijon me motë kthjellët dhe freskët, e njëja do të na risjellë sërish të rreshjet në zonat veriore dhe shumë pak në zonat qendrore, nuk do të jenë rreshje të cilat ne përjetuam gjatë natës së mbrëmshme. Kështu që do të jenë një sasi më të pakët dhe me një parashikim të përgjithshëm nga e premtja deri në fund të muajit shtator, moti në të gjithë territorin do të paraqitet me kthjellime. Gjithashtu pritet të rritje graduale e temperaturave, kryesisht gjatë orëve të mesdites kjo. E kuptoj, mund të ta dim pra se ku do të ketë rreshje shiu pra në orët në vijim, se duhet pra ashtu atyla ato zonat cilat janë problematike, sikurse është Lezhë për shembull. Në fakt zonat të cilat kanë marrë një sasi të konsiderueshme të shiut të gjatë mbrëmjes së djeshme, kryesisht zonat veri perëndimore dhe qendrore, përfshirë Lezhën, Tiranën, Burelin, Laçin, kanë marrë një sasi të konsiderueshme të reshjeve të shiut. Aktualisht është pauzë reshjeve dhe shirat janë zhvendosur drejt zonave lindore, kështu që situata nuk do të paraqitet më problematike për këto zona. Pjesa më e keqe mund të themi, rreshjeve sasia më e madhe rreshjeve të shiut ka kaluar, kështu që aktualisht kemi vetëm shira të dobët në territorin shqiptar, të cilët janë të fokusuar në zonat malore dhe në zonat lindore të territorit. E kuptoj. Ndërkohë, shkojmë pak më tej, ndoshta jo vetëm për parashikimin ditor, por duke ndalur pak aty lidhet tek temperaturat, se ato janë të rëndësishme, se ka nga ata të cilët pra janë përmbytur e duan ta dinë edhe këtë pjesë. Çfarë do të ndodhë me temperaturat dhe si parashikohet fundjava? Në fakt, përsa i përket temperaturave, do të vijë të mbeten të freskëta ditën e sotme deri ditën e imte. Kryesisht edhe gjatë mëngjesit, por edhe gjatë mesditës nuk parashikohet që të tejkalojë vlera 28 gradë Celsius gjatë këtyre 2-3 ditëve, ndërsa vetëm pas ditës së njëjtë kryesisht e premtja dhe fundjava do të sjellë rritje graduale të temperaturave, duke bërë që gjatë fundjavës temperatura të arrijë edhe në 31 gradë Celsius, duke qenë se gjatë fundjavës do të kemi më shumë orë me diell, prezencë më të dukshme të kthjellimeve në territor. Që do të thotë temperaturat do të jenë të përshtatshme, nuk do të kemi rënje të tyre, po ndoshta një ditë temperaturave nuk do të kemi rënje, do të mbetemi freskë dita e sotme, dita e mërkurë dhe dita e njëjtë, pasi edhe ditën e njëjtë do të kemi vranësira dhe shira në territor, pavarësisht se do të jenë të pakët. Por që duke filluar nga e premtja do të kemi rritje graduale të temperaturave dhe do të jetë një mot i favorshëm. Faleminderit Adula për gjithsa që sjell në vëmendje. Jam e sigurt që gjithë janë të interesuar për të kuptuar se çfarë na ka rezervuar moti, kështu që ishte shumë e vlefshme ajo që ndave me teleshikuesit tan. Faleminderit. Përshëndetemi së bashku, duke të uruar një ditë të mbar.